është një sinjal për bashkëpunimin tonë në mënyrë bilaterale dhe bashkë me Bashkimin Evropian. Dëshironi të dërgoni sinjal se ka institucione stabile për të punuar në këtë agjendë. Dhe në këtë drejtim është vendim kombëtar natyrisht me implikime për të formuar se çfarë mund të arrijë Kosova në marrëdhënie e saj me BE-n dhe çfarë sinjale Kosova i ka dërguar aleatëve në këtë pjesë me të gjithë këtë blokadë ngërç politik? Të them, të marrim shembullin më të fundit. Qeveria duhet të negociojë dhe kalkulimet duhet të bëhen nga Bashkimi Evropian nga fundi qershorit për shkak të këtij ngërçi politik në vend. Natyrisht kjo sinjalizon nuk jemi gati për bashkëpunim. E di që Kosova është me të drejtë duke pritur për një vendim për anëtarësim dhe statusin e kandidatit. Të shikojeni kështu. Statusi i kandidatit nuk është si një shpërblim, si një medalje që e merrni që kur fitoni në një garë sporti. Kjo është vetëm një paraudhë për punën e vështirë për të nisur këtë agjendë për të përgatitur për Bashkimin Evropian. Dhe për këtë na duhen institucione me mandat të plotë dhe të cilat do të punojmë. Si e bëjmë këtë? E di që ndoshta ju keni thënë një herë se marrëdhëniet ndërkombëtare është një këshill për partitë politike që i kanë fituar zgjedhjet të zgjedhin këtë. Nuk kam këshilla specifike për askën, as për fituesin, as për partitë e tjera. Puna ime këtu është inkurajimi i formimit të institucioneve kur mundem dhe ndoshta për të thënë se çfarë mund të bëjmë më tepër bashkë me Kosovën nëse kemi persona me të cilët mund të punojmë dhe këtë po përpiqem ta them. A ju mungon politikisht që një vit ky proces? Nuk është pyetje kush ose çka më mungon. Është një fakt se kemi pasur 3 zgjedhje kombëtare në një vit e gjysmë dhe kjo tash më thotë se nevojitet më tepër vazhdimsi në bashkëpunim me qeverinë këtu. Ndoshta kur flasim për 9 muajt tuaj në Kosovë, kur keni filluar si Kosovë vendit tuaj dhe nuk ka institucione të formuara, ka institucione. Për këtë arsye kushtetuta po funksionon, ka institucione. Ne kemi një qeveri në detyrë. Sistemi funksionon, por brenda këtij sistemi funksional na nevojiten zgjidhje politike që duhet të gjenden. Dhe këtë duhet ta bëjmë. Ju thatë gjithse këtë në parë procesin e integrimit në BE, jemi shumë larg nga fqinjtë tanë, Shqipëria dhe Mali i Zi, por nuk kemi qenë aq larg të themi 10 vjet më parë. Se mendoni se kemi ardhur në këtë regres. Çështja për procesin e aderimit në BE është i hapur, dhe vërtet është i hapur për të gjitha vendet e rajonit. Të kancelari disa javë më parë ka thënë këtë në Ballkanin e BE-s, Ballkani Perëndimor në Maltezi, por gjithashtu përkthehet në 6 procese individuale që duhet të arrijnë progres. Nuk jam një fanatik i shikimit prapa, mirë po mendoj që kemi një mundësi. Ne jemi përpjekur të sjellim energji të re në këtë procesin e ri të aderimit që nga 1 ose 2 vjetët e fundit. Komisioneri e BE-s ishte këtu disa javë më parë, ai gjithashtu e përsolli këtë porosi. Për mua pyetja është si e bëjmë përdorimin më të mirë të kësaj dinamike të re dhe mendoj që kemi përmendur Malin e Zi, gjithashtu edhe për Kosovën, për këtë vend dhe për statusin e kandidatit. Aplikacioni është bërë në dhjetor 2022, por asgjë nuk ka ndodhur. Bruxelli nuk po lëviz fare.
Çka mendoni, cilat janë arsyet kryesore në Bruksel gjithashtu, ndoshta në Kosovë gjithashtu, pse ky status i kandidatit nuk po ecën përpara, por është ngecur në Bruksel. Përsëri, koha që ka humbur është humbur dhe nuk mund ta kthej prapa, por pyetja për mua është çka mund të bëjmë tani për të avancuar këtë agjendë. Së pari, është absurde që vendet që dëshirojnë të bashkohen Bashkimit Evropian, 27 vendeve, është koha që të avancohet ajo agjendë. Së pari, na nevojitet një sinjal i qartë nga Kosova. Kosova është në punë, po punojmë në këtë agjendë evropiane dhe punojmë me partnerë dhe mund të them për vendin tim, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë. Por përpjekjet e para duhet të vinë nga këto. Si mund të batohen këto nga 5 mosnjohësit që janë antarë të BE-s, por nuk e kanë njohur Kosovën si shtet të pavarur. Ka shumë njerëz që thonë që kjo është pengesa kryesore kur kemi të bëjmë me Kosovën për marrjen e statusit të kandidatit. Tash, duhet që kemi të 27 shtetet antare në bord. Kjo nuk do të thot me domos që duhet të presim për njohje